shtat shprehi shpirtërore që duhet të zhvillojmë dhe t'i praktikojmë çdo ditë. Përpiqu t'i zhvillosh 7 aktivitetet shpirtërisht produktive në shprehi, të cilat mendoj se duhet të jenë buka dhe gjalpi shpirtëror i çdo muslimani produktiv. Zhvillimi i tyre në shprehi është esenca e fillimit të një udhëtimi drejt dashurisë së Allahut dhe rritjes së vazhdueshme të imanit. Vini re se këto 7 shprehi janë kryesisht akte vullnetare të adhurimit, të cilat kanë rëndësi të madhe për t'u afruar me Allahun. Ebu Hurejra, Zoti qofti kënaqur me të, tregon se i dërguari Allahut alayhis salam ka thënë: Allahu thotë: Unë i shpall luftë atij që shfaq armiqësi ndaj një robi adhurues të përkushtuar ndaj meje. Veprat më të dashura me të cilat më afrohet robi im janë ato të cilat unë ja kam bërë detyrim atij. Robi im më afrohet vazhdimisht duke kryer vepra nafile, falje, agjërim, mirësi e të tjera vullnetare, veç atyre që janë të detyruara për të. Derisa unë ta dua atë. Kur unë ta dua atë, atëherë do të bëhem veshi i tij, me cilin ai dëgjon, syri i tij me cilin ai shikon, dora e tij me cilin ai mbahet, këmba e tij me cilin ai ec, dhe nëse ai më kërkon diçka, do t'ia jap atë, e nëse më kërkon ta mbroj, do ta mbroj atë. Unë nuk ngurroj për asnjë punë, saç ngurroj të marr shpirtin e një besimtari, sepse ai e urren vdekjen dhe unë e urrej t'i bëj keq atij. 7 shprehit më produktive shpirtërore janë: 1. Fali namazet sunet. E di se është më e lehtë t'i falim vetëm farzet dhe të dalim me shpejtësi nga xhamia. Megjithatë, sikur të kuptonim se çfarë shpërblimesh humbim kur nuk i falim namazet sunet, nuk do t'i linim ato. Gjatë viteve e kam kuptuar se vetmja mënyrë për t'i falur këto namaze sunet është ta bëjmë shprehi t'i falim ato. Ato shumë shpejt do të bëhen pjesë e pandashme e namazit, dhe ne do të ndjejmë se namazi është jo i plot pa to. 2. Përmendja e Allahut pas namazit. Përsëri është e lehtë të nxitosh të dalësh nga xhamia pas namazit, për shkak të jetës sonë me plot angazhime, por shtrohet pyetja sa kohë do të na merrte nëse do t'i bënim lutjet pas namazit. Përgjigja është 5 deri në 7 minuta. Duke përdorur librin Mburoja e Muslimanit, bëje shprehi të lexosh lutjet mbas namazi çdo ditë që ta pasurosh përvojën tënde të namazit. 3. Duat e mëngjesit dhe të mbrëmjes. Hapi i dytë është gjithashtu i përfshirë në këtë shprehi. Gjendet një numër i lutjeve të bukura nga jeta e dërguarit Allahut alayhis salam, të cilat ai i thoshte para lindjes së diellit dhe pas perëndimit të diellit. Ato lutje janë vërtet shliruese të stresit dhe mbushëse me energji, të cilat i ndriçojnë ditët e mia dhe i bekojnë mbrëmjet. 4. Namazi i natës. Gjatë Ramazanit ne kemi namazin e teravive. Megjithatë, jashtë Ramazanit ka shumë mundësi për të marrë shpërblimin e namazit të natës. Nëse je i ri në namazin e natës, ose nëse nuk ke falur gjatë tër vitit, përpiqu gjatë Ramazanit të falësh çdo teravih në xhami, si dhe namazin e natës gjatë 10 ditëshit të fundit dhe mos humb asnjë namaz të teravive me xhamat ose namazin e natës. Kjo do t'ju ndihmoj të zhvilloni shprehin e faljes së namazit të natës me shpresë që të vazhdojnë si shprehi për pjesën tjetër të vitit. 5. Namazi i duhas. Këto dy rekate janë sekreti një dite produktive për muslimanin produktiv. Dy rekate të njohura si namazi dua, i cili falet në çdo kohë pas lindjes së diellit, deri para se të arrijë dielli në zenit, rreth 30 minuta para namazit të drekës. Shpërblimi i këtij namazi është i barazvlefshëm me dhënien e sadakas për çdo kockë të trupit. Energjia dhe vullneti që e ndjen gjatë ditës pas faljes së këtij namazi është i mahnitshëm. Unë zakonisht e fal atë në ora 10 të mëngjesit ose para se të shkoj në një takim gjatë mëngjesit. 6. Lutjet para gjumit. Ju keni pasur një ditë të gjatë dhe jeni shumë të lodhur. Ju shtrijeni në shtrat, mirë po prisni pak. Para se të flini,
A mund t'i ndani 10 minuta për të bërë lutjet para gjumit? Kjo është gjithçka që kërkohet. Provoje këtë dhe do të përjetosh gjumin më të bukur dhe në mëngjes do të zgjohesh shumë lehtë, inshallah. 7. Lexo 30 minuta Kur'an çdo ditë. Vini re, unë nuk thash një xhuz ose një sure. Nuk ka rëndësi sa shumë lexoni. Sa ka rëndësi cilësia e kuptuarit. Nëse i kalon 30 minuta duke lexuar një ajet, mirë po e kupton plotësisht, kjo është më e dobishme se sa leximi i një pjese të madhe të Kur'anit me shpejtësi të madhe, por pa kuptuar asnjë fjalë. Atëherë, prej sot, fillo të zhvillosh 7 shprehit produktive shpirtërore që të jenë shoqëruesit e tu gjatë jetës.